Zori i votës në televizionin Globi, zonja dhe zotërie mirë se vini, fushata zgjedhore për zgjedhjet lokale tashmë ka hyrë në ditën e saj të tretë, ndërkohë që të gjithë garuesit janë me, le të themi, duart plot me punë, sepse po prezantojnë vizionet dhe programet e tyre para votuesve dhe qytetarëve. Zgjedhin forma dhe platforma të ndryshme për të qenë sa më pranë votuesit, ndërkohë që edhe zëri i votës është, le të themi, një platformë e tillë që të gjithë garuesve të japim një mundësi dhe hapësirë televizive për të prezantuar vizionin, synimet dhe atë pse garojnë në këto zgjedhje lokale. Përpara se të prezantoj të ftuarin tim të sonte, më lejoni që të shpreh një falënderim për kompaninë Kulminante, e cila është kujdesur për arredimin e kësaj studioje. Gjithsesi, në qoftë se ju dëshironi të keni ambientet tuaja afariste apo të ambientet shtëpiake, diçka të tillë apo të ngjashme ose akoma më të bukur, komunikoni me këtë kompani. Me mua sonte në studio është kandidati i pavarur për kryetar komune në qytetin e Gostivarit, zoti Visar Ademi. Zoti Ademi, si gjithmonë kënaqësi, por ndryshe nga radhët tjera për të bërë analizë, jemi sonte për të shpalosur vizionin e Visar Ademit pse po garon në këtë zgjedhje. Faleminderit shumë për ftesën e Bedin dhe faleminderit që na ndiqni. Është shpërkrahje e madhe për ne. Faleminderit që bëni akoma më të plot këtë fushat, le të themi, me kandidaturën tuaj, po e nis me atë. Çfarë ju shtiu për garuar në këto zgjedhje? Dëshira për të transformuar Gostivarin, siç po thoni ju, apo dëshira për të fituar dikë që në të kaluar e ndihmuat për të bërë kryetar komune? Pyetje interesante. Jo për ta transformuar Gostivarin, sinqerisht më dhem zemra dhe shpirti kur e shoh Gostivarin në këtë gjendje. Edhe nëse dikush ka përfituar shumë nga Gostivari nëpërmjet karrierës politike, ju si që dini, unë kam patur një drejtim tjetër, kam marrë plot përvoja, dije, eksperjenca, edhe nuk ka një send më të shenjtë se sa një njeri i cili është intelektual, ekspert, profesionist, të mund t'ja kthej këtë lloj, të themi, lloj shpërblimi qytetit vet të lindjes, të formimit vet profesional e kështu me radhë. Prandaj kjo ka qenë arsyeja e vetme. Unë nuk dua të merrem me inatë dhe mëri personale, dua që ta transformoj Gostivarin që një njeri ta ketë gjithmonë opsion të parë jetesën në Gostivar. Dhe kjo ka qenë motivacioni kryesor i imi. Ndërkohë që keni thënë, po, jam kandidat i pavarur, por më tepër kandidat i popullit. Ndërkohë që po ta ndjekim fushatën tuaj, vazhdimisht u drejtoni qytetarëve nëpërmjet konferencave për shtyp. Pse s'jeni prezent me tubime me qytetarët? Pse kjo formë e fushatës? Kjo për shkak se ne nuk kemi strukturë politike, nuk kemi DEK, nuk kemi shtabe, ne jemi një lëvizje qytetare, intelektuale, njerëz të cilët janë nga populli, vinë nga populli, edhe mundohemi që nëpërmjet këtyre tubimeve të vogla që kanë kosto të vogël të komunikojmë vizionin ton, qëllimin ton, planin ton për ta transformuar Gostivarin, siç e thatë edhe ju dhe siç e them unë shpesh në tubime. Patjetër që do shkojmë në të gjitha fshatrat kryesore, por ne kaq mundësi kemi, sepse jemi një grup, nuk themi vogël, por jemi një grup modest krahasim me strukturat partijake të cilat mundon të tregojnë muskuj, mundon të tregojnë fuqi, ne mundon të tregojmë cilësi dhe përmbajtjen atë që themi. E penalizon kjo kandidaturën tuaj? Jo, as pak. Unë mendoj se në kohën e digitalizimit, ku gjithçka është në internet, ku gjithçka është në rrjetet sociale, ku gjithçka është në media, mendoj se qytetari i cili mjafton kërkoj pak informacion dhe mund të gjejë gjithçka se çfarë planesh dhe çfarë vizionesh kemi ne për Gostivarin. Dhe fiton Visar Ademi Gostivarin? Patjetër që fiton. Mos kishte fituar. Ku e bazon bindjen? Mos kishte bazuar, mos kisha patur bindje do fitoja, as nuk do kisha mundur që në moshën time 50 vjeçare të mund t'i futem kësaj gare, e cila mund të kishte qenë e vështirë për mua, por jo e pamundur, por sepse unë besoj edhe do jem fitues në fund. Çfarë vlerësimi ke për kundër kandidatët tuaj? Jeni 4 në garë gjithsesi. Janë persona të respektuar në profesionet e veta, por mendoj që Gostivari duhet menaxher, i duhet ekonomist, njëri i cili ka një uri, ka kapacitet të transformojë Gostivarin, sepse siç e kam thënë shpesh në për studio televizive apo edhe në preskonferenca, Gostivari ka probleme ndaja financiare, ka probleme ndaja motivimin e punonjësve, me ato që quhet pjesa produktive e punonjësve, ka probleme me efektuizimin e ndërmarrjeve publike, me eficiencën, me efektivitetin, ka probleme ekonomike, nuk ka probleme shëndetësore dhe nuk ka probleme tjera të cilat i duhet një profil tjetër. Ato mund të jenë të respektuar në profesionet e veta dhe padyshim që janë, por unë mendoj se ka ardhur koha që Gostivarit të jepet shansin të udhëheqë një ekonomist, një menaxher, një njeri i dëshmuar në fushat, në institucionet tjera ndërkombëtare, që mund t'ja kthej për mirëqenjen,
për jetesën, për standardin e Gostivarit. Tani një nga një do i flasim gjitha këto mirëqenjet se si mund bëhen realitet në qytetin e Gostivarit. Zoti Ademi, a dini se ku aktualisht derdhen ujërat e zeza në qytetin tonë? E di, ndedhen për fat keq Vardar. Gostivari është ndoshta ndër vendet e rralla në Maqedoni, i cili nuk ka një kolektor për trajtimin e ujërave të zeza, edhe një filtr për trajtimin e këtyre ujrave të cilat përfundojnë në Vardar për fatin e keq. Dhe çfarë do bëni ju? Unë çfarë do bëj, atë që dita bëj më mirë, ajo është lidhe me bashkësinë ndërkombëtare, me fondet e huaja, sepse ambasadat tona në përfondeve bilaterale që janë nëpërmjet ambasadave respektive kanë shumë para ndihmes, por nuk ka kapacitet dhe dije dhe njohuri të merren këto lloj fondesh. Unë i kam edhe njohuritë dhe dijet edhe kapacitetin për të qasur atyre institucioneve që njëherë për gjithmonë ta fusim Gostivarin në hartën e dinjitetshme të një qyteti i cili duhet të jetë urban, europian në 2025 dhe njëherë përfundimisht të ketë një lloj kolektori të trajtimit të ujrave të zeza dhe trajtimin e këtyre ujrave që mos përfundojnë në Vardar dhe njerëzit në një vend i cili është 500 metra nga qendra e Gostivarit mos ketë jam, po të ketë kanalizimin e duhur që Gostivari të jetë nuk mundet abedin t'i merre njerëzve pagesa për ndërtimin e shtëpive të reja dhe ndërkohë që mos i jepin shërbime komunale, rrugë, kanalizime kështu me radhë. Është e padinjitetshme. Edhe unë sikur do bëm kryetari i Gostivarit, do kërkoj nga çdo qytetari që do paguaj, legalizim do paguaj pagesat për komunalje, për të bërë shtëpi, që nëse nuk ja sjelli investimet bazë, ka të gjithë të drejtën e qytetarit mos paguaj këto lloj pagesash, sepse ai paguan që t'i ketë shërbime, jo që mos i ketë. Si do e bësh mundshme që të paguen këto shërbime, sepse ne kemi dhëna që nuk paguen edhe aktualisht? E pa imagjinueshme është një kryetar komune i cili thotë që 43% e njerëzve paguajnë tatimin, 67 nuk e paguajnë, ose 57 nuk e paguajnë. Kjo është ose mungesë kapaciteti, ose mungesë dëshire për ta marrur. Kjo i bie që njerëzit të cilët paguajnë penalizohen 2 herë. Domethënë një herë duke paguar dhe herën e dytë duke rritur taksat sepse dikush duhet ta kompenzojë këtë lloj shpenzimi. Unë nuk e di pse nuk paguajnë personat, nuk besoj që mund të jetë dëshira e personave, mund të jetë përkatësie partijake, mund të jetë mungesa e kapaciteteve, mungesa e burimeve njerëzore për ta marrë tatimin, mirë po këto para duhet të derdhen komunën e Gostivarit, që çdo njeri i cili kudo që jeton në vend urban dhe rural dhe i takon, do është banor i komunës Gostivarit, duhet i ketë shërbime të bazë. Këto unë i quaj shërbime të dinjitetshme të një njeriu i cili duhet të jeton në një vend urban. Pastaj mund të flasim me temat e buta ose të zhvillimore, arsimi, edukimi, kultura, ekonomia me radhë, por këto duhet të jenë paketa bazë i njeriu i cili lindën, rritet dhe zhvillohet në Gostivar dhe pagun komunalje dhe duhet t'i jepen këto komunalje. Çfarë paraqet për ju aktualisht deponia rajonale Rusino? Paraqet një gërmat madhe kancerogene e cila na helmon edhe në bazë të ajrit. Çfarë do të bëni me atë? Edhe në bazë të ajrit, në bazë të ujit dhe atyre ujrave të zeza që përfundojnë në përfushat pjellore të Banjicës, të cilat pastaj i kthejnë në produkte bujqësore dhe ne i konsumojmë në përtyrezat tona. Çfarë do bëjmë ne? Kjo është siç e dini në menaxhimin e një organizate rajonale e cila menaxhon me Rusinon, e cila ka problem dhaje financiare. Ne atë që do e bëjmë më mirë është do krijojmë kosha plerash në Gostivar, edhe do mundohemi dhe do kemi një plan në 7 javë e para të mbyllim këtë deponi të egra, ndërkohë që në vitin e parë dhe të dytë, në fazën e dytë të seleksionojmë dhe të grumbullojmë të gjitha mbeqet ose mbeturinat në pet, në qesh, në letre kështu me radhë. Ato që janë të përdorueshme, mos i futim në Rusino, por nuk e di a dini, por ka një berës të cilën ju e shitni për ekonomizim të më të qeshëm, edhe këto para duhet i kthehen komunalecit, sepse këto shiten për përdorim nga kompanitë private si lëndë e parë në produktet finale, ato që janë për të hudhur do hudhen në Rusino. Ndërkohë që Rusinoja duhet të jetë breng dhe menaxhim nga Ministria Ekologjike dhe Agjencioni Rajonal. Ne vetëm mund ta mbikëqyrim si proces, mund vendosim kamera për keqbërësjet e këtyre deponimeve ilegale dhe të egra, mirë po ne ajo që do bëjmë më së miri është ta menaxhojmë
mbeturinat në nivel lokal. Sot Aberdeen nuk ka as edhe një bulevard i cili është i mbuluar me kosha plerash të vogla për mbeturinat vogla. Komuna gjithmonë u bën thirrje qytetarë që janë papërgjeshëm, po sot po që se del nga ky lokacioni juaj dhe dilni në qytet, ti sot s'ke asnjë kosh plerash ku mund ta udhësh një mbeturinë. E ti nuk mund ta mbash në xhep përfundimisht. Duhet dikun ta hedhësh këtë lloj mbeturine. Ti do të krijosh kushte qytetarit. Pastaj nëse qytetari ka kushte dhe tregon i papërgjeshëm, është diskutim tjetër. Po sot ne kemi mungesë kontenerash, sot kemi mungesë të kamionetash, ne sot kemi mungesë të veshjeve të dinjiteshme për punonësit, ne sot kemi paga minimale të cilat janë 24.000 denar, ne sot kemi paga të prapambetura edhe e shajm dhe e kritikojmë qytetarin e padinjiteshëm. Pse komuna njëre për gjithmonë nuk merr përgjegjësi dhe thotë që ne kemi dështuar në menaxhimin e këtij institucioni, i cili quhet Komunalec, i cili sot kanë prezantuar në konferencën për shtyp që ka 10.8 milion euro borxhe. Pyetja është si janë akumuluar këto borxhe, në ndërkohë që qyteti kundërmon me erë, kundërmon me mbeturina dhe pastaj në qershin bitor të ke Rusinën e cila ka 7 komuna të tjera i hedhin mbeturinat pa asnjë lloj kriteri, pa asnjë lloj seleksionimi dhe pa asnjë lloj klasifikimi të këtyre mbeturinave, të cilat mund të përdoren për aktivizim dhe për produkte ekonomike dhe të shitën berzën e mbeturinave. Çfarë ujë pjen qytetari Gostivarit sot aktualisht? Qytetari Gostivarit pin ujë, unë kam nxjerrë disa statistika, Gostivari ka kapacitet dhe plotëson nevojat e 350 litra në sekond dhe ka filtr të cilat është vendosur diku në 2014, në ndërkohë që ne kemi nevojë për 550 litra ujë. Ku shkojnë të 200 litra ujë? Shkojnë tek rrjeti i amortizuar i ujësjellësit, i cili është goxha i amortizuar dhe përfundon në tokë. Domethënë ne kur nuk kemi shtypje verës, kjo tregon që ky lloj ujësjellësi i amortizuar nuk ka kapacitet ta mbanë ujin dhe përfundon dhe derdhet diku në tokë. Imagjinoni tani në kohën e grojës globale, kur gjysma e botës vuan për ujë të pishëm, ne kemi ujë, ndërkohë që nuk e përdorim ujin. Kjo e para dhe e dyta është gypat e azbestit. Aberdeen, 2025 jemi sot. Ne akoma pim ujë kancerogen, ne ushqemi kancerogen, ne kemi ajër kancerogen, edhe nuk e di a ka bërë dikush analizë për edhe piçmërinë e viteve të vdekshmërisë tonë, që është diku të për 60, e kemi nga këto tre komponenta. Njëre për gjithmonë duhet ky ujësjellës të ndryshohet dhe të inovohet. Unë e zgjedh për 3 vite, ju premtoj, sepse kam një lloj premtimi të investitorit, i cili kemi një memorandum bashkëpunimi, i cili na ka premtuar donatori huaj bilateral, tani mos e tregojmë sepse e kam mbajtur deri në fund si informacion, i cili ka thënë sepse keq përdoren fondet. Për shembull, Sekoja ka dhënë këtu para, akoma nuk dihen se ku kanë përfunduar 7 milion franga parave të Sekos, të cilat janë dhënë për ujësjellësin. Un kam nga një donator tjetër i cili ka thënë që nëse ka menaxhim të përgjithshëm, ne do investojmë në rinovimin e ujësjellësit nga Lumi i Vardar, nga Burimi i Vardar deri tek qyteti dhe fshatat përreth. Qendra Ndacak, për cilën keni folur shumë deri tani në shumë konferenca për shtyp, megjithatë se kam dëgjuar nga Visa Rademi si ta zgjidh problemin me Qendrën Ndacak. Kemi disa zgjidhje, 3 në fakt që janë. E para është njëherë ajo që quhet ka një sistem i cili me GPS transmeton zëra ultrared, infrared, i cilat i dëgjon vetëm kafsha, nuk i dëgjon njeriu. Ato do të vendosen nëpër gjithë perimetrin e qytetit, që mund t'i mbajnë qendrën e Ndacak jashtë vendeve të populluara me fëmijë, me pleqë e më radh. Kjo në fakt e mban qenin jashtë qendrës, jashtë vendbanineve, por nuk e zgjidh problemin. Unë kam qenë në Zvicër, Aberdeen, edhe kam takuar 2 organizata, për çudinë time, organizata të cilat merren me adoptimin e qenve në Ndacak, dhe ato kishin me 2 qytete në Rumani. Ato garantojnë që 2000 qenë nga çdo qytet i Maqedonisë mund t'i marrin dhe në qoftë se ne do bëjmë disa parametra. E para është çipëzimi i tyre, sterilizimi i tyre, edhe regjistrimi edhe t'i bëjmë me pasaport regjistrimin e tyre, edhe bëjmë një platformë ose një lloj websajti dhe çdo qen i cili është
dhe me thënë qenë endacak, do duhet vendoset në këtë platformë, edhe organizata në Zvicrane do gjej një familje që dëshiron të adoptoj këtë lloj personi. Në ndërkohë që përqend të cilat ka pronar, janë të qytetarëve, do kërkohet që duhet bëj vaksinimi, rregull dhe sterilizimi i tyre që qend mos shtohen më. Dhe e treta është adoptimi i qeme nga vetë njerëzit të cilat jetojnë banorët e Gostivarit. Këto janë tre projekte, komponenta fashkurtra, edhe e treta është eutanizimi i tyre, që është goxha problem vrasja e tyre, por ne mund vendosim edhe këte si çështje ta vusim në referendum. Unë do fus referendumin si mekanizëm për të pyet personat për 3 parimet bazë. E para është deponit, beturinat, qendrën ndërsak dhe administrata e korrupsioni. Do pyes për gjërat strategjike, do pyes qytetarët se si çfarë ato mendojnë, që në fakt vendosim bashkë për të ardhmen e Gostivarit. Unë mund të jap projekte, unë mund të jap zgjidhje, por ju përket qytetarëve të Gostivarit vendosin se cila është mënyra më e mirë e mundshme për ta. A dini sa shkolla në qytetin e Gostivarit nuk posedojnë sot palestra sportive dhe sa prej tyre ju i keni në planin tuaj për mandatin 4 vjeçar për t'i ndërtuar? Tani kjo është e vështirë përgjigjet sepse kjo është në kompetencën e Ministrisë të Arsimit, po 2 janë me salla sportive, Debreshi dhe Çegrani. Të tjerat fshatra nuk kanë salla sportive, ato nuk kanë dhe as fëmijë njerë me e para e punës, por ajo e cila mund bëhet është të mundësohet fëmijëve, të cilët 8 vjeç sot, kësaj dite, nuk kanë transport. Edhe pse Ministria e Arsimit jep para, të cilat duhet shkojnë për kokë banori për fëmijë, për transportimin e tyre drejt shkollave, edhe unë mendoj se kjo është prioritet që prindërit mos i bin fëmijët me transport privat, por t'i sjellin me transport organizuar, edhe pastaj nëse ky transport organizuar vjen për të shkolla, mund vijë edhe për tek aktivitetet sportive jashtëshkollore për do një sallë e cila mund të jetë jo afër vetë banimit të tyre, mirë po mund t'i plotësojë nevojat e fëmijëve për aktivitet sportiv. Për shembull, themi Childland dhe Forina, të i dërgojmë në Çegran, edhe atje mund të merren me aktivitet sportiv, por problemi më i madh dhe fundamental është që sot e kësaj dite 8 vjet me radhë prindrit gjejnë menaxhim financiar të vetin për të sjellë fëmijët në shkollë. Akoma komuna nuk ka gjetë një zgjidhje, edhe pse merr para nëpërmjet komponentës të parave të cilat dedikohen për rrogat arsimtarëve, ka edhe një komponentë që dedikohet për transportin e fëmijëve, ato i harxojnë për punësime jo partijake, për punësime jo produktive, por nuk ja japin fëmijëve transportin e duhur. Ministria e Arsimit dhe Shkencës kërkon që në shkollat e qytetit Gostivarit dhe gjithandaj të vendit që procesi mësimor zhvillohet me një ndërim. Jeni gati ju për ta bërë këtë gjë të mundshme dhe mbase do duhet largoni mësimdhënës nga puna? Do duhet bëhet optimizimi i punonjësve, sipas metodologjisë të Ministrisë të Arsimit, një paralele do të ketë 15 nxënës, ne sot kemi paralele me 2 nxënës, me 3 nxënës, e do duhet këto të jenë të grumbullohen që të mundemi të bëjmë optimizimin e klasave dhe numrit të nxënësve për kokë banori dhe për kokë mësuesi. Ja dërgoj për rastin e shkollës mesme industriale, ta marrim shembullin më të mirë, jo shembullin më të keq. Shkolla industriale e mesme është shkolla më e mirë e mundshme, ka 503 nxënës. Sipas kësaj metodologjie, duhet të ketë, nëse ndar me 15 nxënës për një paralele, i bie që të ketë diku afër 35 mësimdhënës, ndërkohë që ne kemi 75. 40 marrin rrok dhe rrin kot, pafund orësh. Tani ideja e kësaj nuk është i përzam arsimtar nga shkolla, por të krijojmë profile të cilat i kërkon tregu. Edhe unë do mundom që këto profesorë të angazhoj jo në profile të cilat na i sillen Ministria e Arsimit, por në partneritet me sektorin privat krijojmë profile të reja, kualifikime të reja, që këto 40 persona të cilat janë tepritës, a nuk janë të pritë sepse nuk ka interes për ato profile, për ato profesione, të mund të bëjmë redirekcion tek profilet të cilat i kërkon sistemi privat. Do mundom të lidhem me 3 sektore strategjik të Gostivarit, ndërtimtarin, turizmin, kulturën, IT-n, që të krijojmë profile të reja që këto 40 personat me ritrajnim, me rikualifikime, të mund të japin mësime dhe të mund të përdoren në kualifikime që ka interes nga nxënësit. Do duhet shumë kohë. Megjithatë, zoti Ademi, ne nuk kemi shumë kohë, kemi vetëm 10 minuta për mbyllur emisionin, të lutem sa më shkurt. A i duhet një shesh i ri qytetit Gostivarit, çfarë planifikoni në këtë drejtim? Patjetër, i duhet një shesh i cili është në shërbim të qytetarëve dhe në shërbim të veturave. Por
duhet zgjidhet edhe çështja e parkingut. Ne mendojmë që në shesh të Gostivajit duhet të ketë një parking nëntoksor, gjykatësh, dhe pastaj e gjitha hapësira duhet të jetë në shërbim të qytetarëve, me shodërvane, me këndë lojrash, me hapësira të gjelbërta, ku prindi, ku gjyshja do mundohet të krijojë një lloj ambienti lojre për fëmijën, për nipin, për mbesën e tij. Në qoftë se nesër fitojnë zgjedhjet lokale, a mund të premtoni sonte që do vendosni një moratorium për të gjitha ndërtesat kolektive banesore që bëhen qyteti i Gostivarit për të ndaluar këtë betonizim që i ndodh qytetit? Nuk do duhet të ketë moratorium për ndërtesat që të zhvillohen, por duhet krijohen hapësira të gjelbërta dhe çdo lloj ndërtimi i cili do bëhet duhet t'i vetë kriter që ose poshtë në parking ose të krijojë hapësira parkingu për nuk mundet në 100% parcelës Abedin të ketë 100% hapësirë banimi. Megjithmos të ketë kriteriume urbanizimi që çdo investitor i cili do ndërtojë një ndërtesë të krijojë edhe hapësirë parkingu ose nën toksor ose mbi toksor për të jetë jashtë hapësirës banimit. Moratoriumi nuk është zgjidhje sepse e pengon zhvillimin ekonomik edhe hapësinor të Gostivajit, por do mundohemi t'i kondicionojmë, t'i kurzojmë që çdo ndërtesë që do ndërtohet në Gostivar të ketë edhe hapësirën e parkingut të zgjidhur. Përpos parkingjeve nën-toksore në sheshin e qytetit, ndryshe si do rrisni numrin e tyre? Në çfarë? Parkingjeve publike. Nëpërmjet në Gostivar do kemi 4 lokacione. 2017 Taravari propozoi hapësirën parkingje në kate. Unë do i kthej ato në parkingje nën-toksore. Pse? Sepse Gostivari nuk ka shumë hapësira për ndaja ku mund vendosen parkingje në kate. 4 do kenë, do t'jap një ide e cila është inovative për Gostivarin, ndoshta do e shohë si inovative, ndoshta jo. Do vendosim parkingje të cilat sot i kemi hapësira të ndaja dhe i përdorim për punë tjera. Për shembull, parku i qytetit është parku më i madh qytetit, do mundohemi ta prishim njërin anë të qytetit për të kthyer atë si rampë zbritse për parkingje, edhe mbi atë përsëri do vendosim hapësira të gjelbërta dhe mbjellim ndrunj që i gjithë parkingu të jetë nën tokë, ndërkohë që ne të jetojmë dhe të rrim mbi hapësira të gjelbërta, mbi ndrunj e kështu me radhë. Nuk mundet sot ne të kthejmë fushat e futbollit, basketbollit në parkingje. Kjo është e paimagjinueshme në një vend i cili pretendon ta arrit një tri dhe ta zhvillojë një tri në një vend i cili duhet krijojë vend. Çfarë do bësh për të rrit përpos rekreimit, sportit që shpesh edhe ndëgjojmë dhe që Visar Ademi ka përmendur dhe akvaparkun? Çfarë tjetër i nevojitet të riu të Gostivarit? Një triu të Gostivarit i ka nevojë për më tepër këndë lojrash, ka më tepër aktivitet jashtëkollor sportiv, ka mundësi të kthehen garat shkollore dhe kompeticionet sportive, ka mundësi që të gjitha akademitë e sportit lidhen me sportin shkollor, të duhet të ketë ekstra aktivitet kurikular për dramë, për poezi e kështu me radhë, që një ri mos ketë asnjëherë një mundësi ose një kohë lirë që të merret me fenomene deviante, por të jetë gjithmonë i fokusuar në koncepte produktive. Si do e ktheni klubin futbollistik qytetit? Si do ja kthej? Ashtu siç ja morën ato, duke ja dhënë një investitori i cili ishte fantom edhe pas një lloj kriteriumi u dha dhe nuk e dim edhe sot e kësaj dite se si u dha. Do e kthejmë nga Liga e 4 duke futur disa lloj parametra e para, duke i kyçur legendat sportive në kryesinë e klubit, duke e përdorur klubin tifozët kastriotët duke i futur në kryesinë e klubit, komunën edhe do një investitor privat i cili ka interes ta financojë klubin. Do kemi të gjithë nga një aspekt monitorimi që asnjë nga ne mos ketë fuqi vendimarrëse edhe politika ta zhbëjë përsëri klubin. Nga konferencat për shtyp që keni mbajtur deri tani, shihet që keni një besueshmëri shumë të ulët sa i takon administratës komunale. Çfarë do bëhet? E keni marrë këtë? Po ju e thoni, nuk e thonë qytetarët, ju keni thënë që nuk besoni tek ata, do keni një moratorium, 6 muaj test, pastaj ndruat 2 vite, do i lejmë. 6 muaj kam thënë gjithmonë. Jo, herën e fundit thatë 1 vit do i paralajmërojmë, vitin e dytë do i largojmë nga puna. Jo, 6 muaj do jenë monitorim, në 1 vit do bëhet vlerësimi i performancës. Do të thonë se performanca vlerësohet çdo vit. Edhe nëse një person i cili nuk vjen në punë, jam pas parë ne sipas ligjit për administratë civile shtetërore, ti nuk mundesh t'ja vazhdojsh njeriu punën nëse 3 ditë pa paralajmërim vjen punë. Ai largohet nga puna sepse nuk ka ardhur dhe nuk ka treguar dhe nuk ka arsye pse vazhdoi punën kur nuk vjen punë pa ndonjë lloj lajmërimi ose pa ndonjë lloj arsye bazë.
Kjo e para. E dyta, në 6 muaj do të jetë në vërejtim, ndërkohë që në 1 vit do bëjmë vlerësimin e performancës. Në qoftë se vitin e parë ka marrë vlerësim negativ sipas kriteriumeve të cilat do vendosen nga komuna, kriteriumi profesional, kriteriumi komunikimi me klientët, i kolegialitetit e kështu me radhë, atëherë ne do krijojmë një plan zhvillimi për këtë person. Nëse vitin e dytë ky person do vazhdojë të performojë në mënyrë negative, ne skemi as edhe një bazë për të vazhduar kontratën. Shkurta do të ulet numrin administrativ. Patjetër, sot i ke 300 veta, edhe nga ato 300 veta ke diku të 500 që janë me kontratë në vepër në nivel të komunës. A mendoni që në 2017 ka qenë më mirë apo ka qenë më keq? Kur në ndërkohë ne kemi 40.000 banor më pak. Unë s'mendoj asgjë, ju do të unë po pyes për publikun, nuk përdash hipotetikisht e parashtoj pyetjen. Në 2017 ka pas komuna 135 punonjës, tash ka 300. Ka po aq persona 500 më tepër që kanë kontratë në vepër dhe rinë të shtëpia. Në ndërkohë që Gostivari ka 40.000 banor më pak. Nevoja për shërbime komunale është zvogluar, ndërsa nevoja për punësim është rritur. Kjo krejta bedin nuk është se unë e dua apo nuk e dua administratën. Kjo është se kjo e han të gjithë buxhetin produktiv dhe kapital që duhet shkojnë për investime kapitale dhe për shërbime komunale. Dhe e dyta, kjo është rëndesë e madhe për buxhetin. Merre një kalkulim të vogël dhe i bie që diku ta për 7 milion euro ose 28 milion euro për 1.000 punonjës që ne i kemi bërë në të gjitha ndërmarrjet publike, 28 milion euro që shkojnë për paga. Në ndërkohë që këto para mund shkojnë për çerdhe, mund shkojnë për mësim, mund shkojnë për cilësi, për ekonomi e kështu me radhë. Për të bërë të gjitha këto që i kemi premtuar sonte, ose vazhdimisht që e premtoni dhe i keni në programin tuaj, do të duhet edhe një këshill komunal. Por ju në këto zgjedhje nuk garoni për këshillin komunal. Nuk garojmë, ja. Si do i bëni të mundura të gjitha këto projekte të realizohen? Bashkëpunimi, dëgjoni, nëse do shpallim se do bëjmë investime për Aquaparkun, a mendon që ka këshilltarë që nuk do votoj për diçka e cila është dëshiron të blokojë? Dëshiron të blokojë, atë do shkojmë në zgjedhje për akoshme, edhe atë do kemi zgjedhje, do dajmë dhe me listë këshilltarësh. Mirë, por unë nuk besoj që ka njerëz, sepse unë nuk kam marrë të bëj konflikte atje, unë kam marrë të bëj edhe zhvillim. Në qoftë, konfliktet më të mëdha bëhen kur ju mundoni ta favorizoni partinë juaj në kuadër të zhvillimit të qytetit. Nëse unë them këshilltarë që unë dua të ndërtoj më tepër salla sportive, apo aquapark, apo këndë lojrash, apo këto, qytetari ka për të bërë presion këshillit komunal që këto mund të jenë e mundshme. Edhe unë do mundom të krijoj një lloj platforme komunikimi dhe bashkëpunimi me ta, që ato mos më pengojnë në punën e zhvillimit të qytetit. Në qoftë se futesh në rrethin e dytë të zgjedhjeve, me kë do të bashkëpunosh për të fituar zgjedhjet? Me kë ke koalicione që tani mbase të fshehta? Me të gjithë ata të cilët do bashkëpunojnë në raundin e parë për të fituar zgjedhjet. Me të gjithë. Qytetarët, partitë politike, kushdo që e sheh vizionin tim si vizionin e tyre të bashkëpunojnë. Hipotetikisht nuk futesh në rrethin e dytë. Kë e ndjen më të afërt për ndihmuar në rrethin e dytë? Unë kam koncept qytetar dhe qytetari do të jetë i lirë. Siç kam qenë i lirë unë si i pavarur, edhe votuesin tim ta let pavarur të votoj në çfarë do lloj mënyre që ka qejf. Mirë po, unë as e çoj mendjen, as besoj që ne nuk do futemi në. Je dakord me kryeministrin kur thotë që në qoftë se nuk arrihet censusi zgjedhor, do të delegojë një të besuar të qeverisë për kryetar komune, këtë rast edhe ndoshta edhe për Gostivarin. Asesi nuk jam. Qytetarët duhet vendosin për një kryetar komune, për një këshill komunal, edhe jo politika. Disa Rademi jeton mes Shkupit dhe Gostivarit. Në qoftë se fiton zgjedhje, po jo, tani e dimi që banon edhe në Shkup, kështu që nuk është sekret publik le të themi. Ku do banonin? Gostivar, Shkup? Gostivar. Me çfarë do vish në punë? Me trotinet. Me trotinet. Modern. Ose në kamp. Afër është. Gostivari, shive, Gostivari ka këtë mirë që është në distancë kampe për çdo lloj distancë. Kemi dëgjuar dhe shpesh kemi parë pastërsive. Po tani unë jam Visa Ademi, çfarë të them tani? Unë nuk jam politik. Telefonin kush do ta paguaj, komuna apo ti personalisht? Në qoftë se ke Numrin personal, patjetër që unë do e paguaj, si do e paguaj komuna. Dhe hapi gjithmonë? Premtoj. Mirë. E fundit fare. Fushatën kush ua financon? Ka 3 mënyre, e parat janë fondet personale të mia, janë donacione që vijnë nga persona juridik kompani, edhe fondi diaspora. Gjithçka janë me donacione vetanake. Zëri i votës të jep mundësinë 30 sekonda t'ju drejtosh qytetarëve pse duhet të votojnë në këtë zgjedhje. Sepse jam dëshmuar që jam profesionist i dur, kam bagazhin e dur, edhe dijen, edhe eksperiencën dhe profesionin që të mund t'i jap më tepër Gostivarit, për më tepër që vi me një bagazh përplot
eksperiencash, edhe dua që këtë lloj dije dhe eksperiencë ta jap për zhvillimin e Gostivarit, sepse më dhemb mënyra se si e kanë shkatruar Gostivarin. Zot Ademi, faleminderit shumë, ishte kënaqësi dhe t'uroj gjitha të mirat në këtë garë. Faleminderit e ju uroj gjithçka të mirë. Faleminderit. Mirë zonja dhe zotri, unë ju falenderoj dhe juve që ishit bashkë me ne, falenderit dhe kompanisë e cila ka rregulluar adherimin e studios time dhe ne do të takojmë sërish të premten e kësaj jave. Deri atëherë, mirëmbëngjes.